kushmar ky ose një herë ta vesim. Se kam pas atë gjithë ditën. Alo, ku e Osman Aga? Apo vjen një se kam një punë për ty. Hajde me pas e çka bëhet tu, hajde. Se që bëhetu. Shka ishtu më... Sjo, shka ishtu? Allah, Allah... Ishte mujtu në kjamu banu lëqin ton. Që tesh më kanë gjithë, kam qenë atje poshtë, kam dash me shku me bledi, që ka këta më kanë thirë me telefon, sa min gjini ju mërbur. Ju e din këtë edhe kushkej, që ke jena këtu. Këtu ka qenë dikur magazina ofshtë të trgovatsko produzet që urqenjë OTP. Që si ishba, thu se ka hy balona mrenë, co për të stikë. Opshtë trgovatsko preduzeqe, e këtu ishë opshtë e urqinsko smeqe. Shiko se qka ishtu, peja ka vitu mërtu. Shikoj, këtu pas ka televizje. Këtu pas ka... Pa. Këtu pas ka... A dhu si si vaqa pas ka. Peja kënej. Këtu pas ka dhe kauqa. Shiko se sa janë aty kauqat. E shef ka uqat. Interesantë më arrobi zotit, mas mira kërkush mra pa këty në punë bre burin dhot. Interesantë më bre burë. Pa shanërën pa. Pa shanërën. Qekë e kekë, këtu janë edhe vërë, këtu ishe edhe kisha, këtu janë edhe populli jetonjë afer të pana. Unë nuk di kur dhe ti qilin pëngjeret këtë popull të pana. Sa dhe të qelbet të. Aman të jare bi, aman të jare bi. Qka ishtë të? Ke ishë marre mi pa dikush bre burë. Qo ikim, se bona këp di dreq liksine këtu, qo shkom, qo ikim. Vën me të veti shka? Aj. Pse e mërzit ka shkom? Jo, mor se me mërzitëm vetëm që pa menej. Menej në të kangër që nga ke spigu ti atë serën për metelik. Knu atë e atje poshë për e kena bëte. Edhe kam, atë si, shto kangë që ishte bamon për i popullit e ka një fashë do me thani. Edhe ishë një kangë që mu ma kanë shumë. Fillen një histori e Hysenit, është një djali i familje Shkodranës që ishë shumë i pasën. Mi po a i ka dashni me një vajzë katolike shqiptare të Shkodrës edhe ka emrin Maria. Kalonja një vjetë, mirë po njësë të Marijës e marin veshtë edhe Maria është duke. E në rrynë, këpi i mërzitëm shken atje në për kafe, si ka ne me shushni gjithmonë të ba hengë, si e kanë pas zanat të Shkodranë, edhe i thotë, që i ka s'keni qajrë, dojnë me maqit një kankë për Marijen. Pare kam sa doni dhe të më thotë, të hapë një gojën edhe shkoni... Gjini ku ishtë? Gjini, ma gjini një njeri. Njeri, pa, njeri që ma marë kankë, se na... Në regullë. Edhe i thotë, duhet me shku ke Hila Files. Hila Files ka qenë e kanë thirë e emën Hila i Files, edhe a i ka qenë një ndër njerës që i ka ba kështu ka kompunu kanë të ahegu në Shkodranë, mirë pa i ka punu në Virë Pazarë. Viri? Viri. Qa ba i hypin ta Lundrës edhe shkojnë për Virë Pazarë, këthejnë mas janë i jave, mas që i kanë hangër, kanë pise, duhet më ardhë inspirimi, frimzimi. Kanë ba qef? Edhe vinë e knojnë edhe i thëtë atë kangën si vjen devri. Vjen zamani për mudana për se gja, shumë halet na i ka insani, të lutem a ban halat. Shumë halet na i ka insani, të lutem a ban halat. Rash me fjet në gjumë të pare, ftyra jo të mra nërme. Kur filloj gjumë, mi me mdale, kila sytes pash kërke.
kur filloj gjumi me mdale, qila sytes pash kërke. Tos, më nga ga qoki. A ku jetë më? A di që në dim, a di që në knon bukur më më? He? Duhet në marrë një jetë. Dhe më marrë një natë ku bëmë kështu arhem dhe në më shku atim, se kanë firmu më letë ke Ulqinak bëjnë muzikë. Ku? Aty të ke gjati të shku. Qo t'i shmet për zotit? Të shëvesim shku. Tanë gjatë që ka dhe që i dhe mi ba, më si banë kur gja, jak, pas bane qo t'i shmet. A ke pasit njofin tanë njofin? Njofin, njofin tanë njofin, qo t'i shmet për zotit. Në gja, tanë a ishë kismet për zotit, tanë. Se ke kjetë si pa të dhefte një gja. Kërkuj nuk e kam lakmi. Qa sa shpije shpën nga ditë halë. Hotela! Une kam dash në shiku. Poqen. A di qka ish poqen? Ama? Shishja. Shishen. Ala? Gjithë mon kanë than. Arziku bje, ardhëk. E që shumë? Pa. Di që më thot gruja. Ja se ke marrë sot vedin qaf. Në ke marrë edhe mund qaf. Pa shpi. Pa pun. Pa tok. Pa mau. Një plam. Kërkejt nuk e kam. Katë nasi, katë me shkëmi që të fëtë zinë. A kam gabu? A s'kam gabu, pa mirë, a kam do lëpi zotit. Kam 3.000. Qala miru zotit me shok bashk. A ta s'mod me di marrë kërkoshe, që zotit? Para dhe ata ka një problem tesh. Nga marrë se gjithë kusha ka. Andi qëfar mënyre ka një problem. A ba me dashku më martu. Ku mi pru? Në barak. Mirë, unë e kam zgedhë vetë. Mus ma ka fajnë kërkush. Aqë nuk ja shtiv, aqë nuk ja ha fajnë kërkuj. Kusha ka fajnë? Si thoi ma lazesh një gja, sam pao, sam se ubio. Mus i vaj fajnë kërkuj, fajnë e vetë vetë vetë. I dash me shku, ku kam shku shok t'i mi. Ka shok t'i mi që janë në për Amerike, në për Australje. Nuk i bje në menë me ardhë ma për 1000 vjetë. E unë këtu. Nana më ka thanë gjithmonë. Ti menë kur t'ke me danë. Edhe kur kaj me t'ardhë menë. Kemi pas vonë. Edhe një ashtë pas ka qenë. Nana pas ka qenë drejtë. Më pas ka njofë se kushin. Kur se një gjenë nanën? Kur se një gjenë nanën, një gabim të apë, nuk bërë një një gjutë anë atë. Dërë rrugë e thënë kamën. He. Po mirë, ashtu e ke zgjellë dhe... Që ke kjetë është i dhe njënë? Qëtë është i? Në regullë e? Erham dhe rela për i zotë. Tarë ullëshirit denë. Si që dhanë në tarë dheri ke leku? Arru në duqë i sekë, mu që kam kërkenë më rasma. Pa si shtanë dheri ke leku, më rasma. Pa, ka arë vakti edhe pa lek nuk mund është me bakë gëgjë. Kare borë. Gjermania së nevojtore pa lek së më shumë. Prit të i madhë i zëtë. Prit të i madhë i zëtë se kishtë me të njofë dhe kushtë me bëmë në pas pare. Pa njeru që i gatë është bële bënë matë që i kam shkua, kam pi bële edhe atë puni që dashë një badi kushtë, e shështë në? Në shkena mujtë ju tanë me shku me nej, me shgethë, me shku me fitu pare dhe me mullu pare me ka di shpia hotela. Ja. Dikush i dashë me nej në kafane, me pi, mu hethë, me ka sy, të shdo në me shku prep me knu. Shku me knu. A do në me dalë... Qa ka qenë të osman? Tu kanë blu zhurin. Blu të rashtë aty, e po që blu mire, e po që blu që. Do si janë të si me qenë bunkerë në shëpi. A fu se i ka gadit gjagji. Ishe me thanë që nuk kena që kam i diftu ullqinit edhe ullqinakve. Ata shofin vetë në për televizje, ku dhe që shkom, tiftik, tiftik. Shka dhe që i kena qitë televizje. Tanë, sope tiftik. Ka ka qenë primorje, që shëta? Pa. Tu kanë blu zhurë. Tje. Që edhe më të thanë ma. A të shkontesh? Ajde.